تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Allahun e falenderojmë dhe të lavdrojmë, pre ti kërkojmë ndim dhe pre ti kërkojmë falje, kërkojmë brojtje tek Allahu nga keqja vetes son dhe nga vepra tona të këqija. Ka e udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, dhe ka e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka shok dhe nuk ka ortak, dhe dëshmojmë se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, selavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Më tej vazhdojmë te libri al-Aqid Sharh as-Sunnah të Imam Muzaniut rahimahullah. Në vazhdim ka thonë prej pikave të Akidës së Ehlus Sunne wal Jamaa është wa ta'atu li ulil amri fi ma kana 'inda Allahi 'azza wa jalla mardiyya wa ijtinabu ma kana 'inda Allahi muskhita. Do të thonë bindja ndaj pushtetarit për gjërat me të cilat Allahu është i kënaqur dhe largimi prej gjërave që e zemrojnë Allahun. Wa tarku al-khuruj 'inda ta'dihim wa jawrihim. Edhe pra prej besimit e hlisonetit është largimi ose shmangja e rebelimit, largimi prej ngritjes kunder pushtetarit, kur ata bëjnë padrejtësi edhe shkelje të normave. Wa taubatu ila Allahi azza wa jalla kejma ja'tifu bihim ala ra'ijetihim. Thot edhe është prej akidës e hlisonetit dhe menhegjit të selefëve të devotshëm, pendimi tek Allahu, kur ndodhë padrecia dhe shtypja prej pushtetarit, pendim tek Allahu që ajtë zbutet ndaj popullit vetë. Në këtë paragraf, autori rahimahullah tregon për akidën e hlisonet wal gjemaa, në lidhje me bindjen ndaj pushtetarit, dëgjimin edhe respektin bindjen ndaj pushtetarve në ato që janë të lejuara. Edhe gjithashtu kjo përfshin këshillën edhe sinqeritetin, cilëtërsin ndaj pushtetarit, sipas asaj që është përmendur në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum." O ju që keni besuar, binduni Allahut, binduni të dërguarit dhe pushtetarve prej mesit tuaj. Kjo çështje është që e sjellin gjithë dietarët të çështjet e akides. E përmendin të çështjet e akides edhe të çështjet që kanë të bëjnë me besimin e Ehlus Sunnetit, edhe në librat e akides edhe në librat e hadithit. Dhe më e mira që është përmend, do thotë, në këtë temë është në librat e hadithit, sidomos në librin e Imam Muslimit, në Sahihun e Muslimit, ku përmenden gjitha ose një numër i madh shumë i argumenteve prej sunetit sakt të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për detyrimin e bindjes ndaj pushtetarit. Thot, wa ta'atu li ulil amri fi ma kana 'inda Allahi mardiyya. Do të thon bindja ndaj pushtetarit në ato për të cilat Allahu është i kënaqur. Do të thon në urdhrat e pushtetarit që janë brenda kënaqësisë së Allahut, brenda asaj që është e lejuar. Do të thon çdo urdhër që vjen prej pushtetarit dhe nuk bie ndesh me urdhrat dhe ndalesat e Allahut Zotit ton, atëherë atëherë pushtetari e ka
do të thënë populli e ka obligim që t'i bindet pushtetarit. Nëse ai jep urdhër që nuk vjen ndesh me ligjin e Allahut. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith innama ta'atu fil ma'ruf. Pra bindja është në gjërat e lejuara. Do të thënë ajo që është e lejuar nëse urdhëron pushtetari është obligim bindja ndaj tij. Dhe në vazhdim thot wajtinabu ma kana inda Allahi muskhita, edhe largimi pre asaj që e zemron Allahun. Thot në qëfse jep pushtetari urdhër që zbatimi ati urdhri e zemron Allahun, dhe më thonë se nuk lejohet bindja ndaj ti, pra nëse urdhëron për diçka që është ndaluar ose ndalon diçka që është urdhruar. Si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Do të thonë nuk ka bindje ndaj krijesës për të bërë mëkat krijuesit të lartësuar subhanahu wa ta'ala. Do të thonë se bindja ndaj pushtetarit është obligim për secilin prej popullit, përveç nëse urdhri i pushtetarit është për shkelje të urdhrave të Allahut. Vetëm nëse është urdhri për mëkat, përndryshe bindja në çdo gjë tjetër është obligim. Si ka thënë pra Allahu, ja e juha alladhina amanu, ati'u Allaha wa ati'u rasula, wa ulil amri minkum. O ju që keni besuar, bindjuni Allahut, bindjuni të dërguarit dhe pushtetarve nga mesi juaj. Në qëfë se pushtetari urdhran për mëkat, atëherë bindja ndaj tij është mëkat. Më thënë, është obligim të kundërshtohet. Pra të kundërshtohet me kuptimin e mosbindjes, mos zbatimin e urdhrit të tij. Do thotë, nëse urdhron për të bënë diçka që e ka ndaluar Allahu ose ndalon diçka që të ka urdhëruar Allahu, atëherë nuk lejohet bindja edhe në nënshtrimin ndaj atij urdhri. Ka në një prej haditheve tregohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka dërgu në një ekspedit disa prej sahabëve, edhe në kryet të tyre ka caktu njërin për si udhëheqës ose prijes, emir, një prej ensarve. Edhe i ka urdhru ata që t'i binden ati udhëheqësi. Dhe në një rast ai është zemru, ai udhëheqësi i grupit, edhe i ka thonë, e lejse emarakumun nëbiju sallallahu aleyhi wasallem en të tijuni, dhe më thëna nuk ju ka urdhru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të më bindeni mua. Ata kanë thënë po. Atëherë i ka thënë mblidhni dru, dhe ata kanë mbledh dru. I ka thënë ndizini atë dru, do të thënë bëni zjarr, dhe e kanë ndez, kur është rrit zjarri ka thënë hidhuni në zjarr. Atëherë ata kanë dyshu, edhe ka dikush prej sahabeve ka thënë ne kemi hik te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke hik prej zjarrit. Do të thonë, për çfarë i kemi besu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam duke ikur prej zjarrit. Edhe kështu ka vazhduar debati derisa është fik zjarri, edhe i është ul zemrimi prisit. Kur ja kanë treguar këtë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka thënë, nëse ata kishin hyrë në zjarr, nuk do të kishin dalë deri në ditën e gjykimit. Edhe ka thënë et ta'a fil ma'ruf, pra bindja ndaj pushtetarit është në gjëra që janë të lejuara ose të mira. Pra kjo duhet ta kuptojmë në mënyrë të saktë. Bindja edhe mosbindja. Do të thënë bindja, nëse në çdo gjë që urdhëron pushtetari, përveç kur urdhëron për mëkat, atëherë nuk lejohet bindja ndaj tij. Duhet patjetër mos bindje në këtë shkak, në këtë rast. Por mos bindja në zbatimin e haramit nuk nënkupton lejimin për të ngrit kundër pushtetarit. Do të thonë, pra kjo duhet të jetë qartë për njerëzit që kuptojnë se mos bindja për bërjen e haramit nuk do të thonë leje për të ngrit kundër tij, për të rebelu, do të thonë për të luftu pushtetarin. Se këtu thot autori, wa tarkil khuruji inda ta'dihim wa jawrihim.
Të më thënë prej bazave të ehlisonetit është që mos ngrihem kundër pushtetarit edhe në qofë se ai bën padrejtësi, edhe bën gjunahe. Të më thënë, pushtetar që bën gjunahe, urdhron për gjunahe, edhe bën padrejtësi, nuk lejohet bindja ndaj tij për në haram, por njëkohësisht nuk lejohet edhe rebelimi ose ngritja kundër tij për ta luftuar atë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, do thotë argumentet që e ndalojnë ngritjen kundër pushtetarit janë të shumta. Një disa prej tyre është që ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Do të thonë prisit më të mirë, pushtetarët më të mirë janë ata të cilët ju duan juve dhe ju i doni ata. Wa yusalluna alaykum wa tusalluna alayhim, edhe që ata luten për juve, bëjnë dua për ju dhe ju bëni dua për ta. Wa shiraru ummatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Kurse prisit më të këqij janë ata të cilët ju urrejnë juve dhe ju i urrejnë ata, që ju mallkojnë juve dhe ju i mallkoni ata. Atëherë ka thënë dikush prej sahabeve, ja Rasulullah, e fela nunabidhuhum bisseif, për ajë dërguar i Allahut, këta të këqit, ati luftojmë me shpat. Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, la ma aqamu fikum us-salata, dhe më thënë nuk lejohet ti luftoni përderi sa ata e falin namazin, që e shihni ju, dhe më thënë falen mesin tuaj. Wa idha raeitum min wulatikum shay'an takrahunahu fakrahu 'amalahu wala tanzi'u yadan min ta'a. Pra nëse shihni te pushtetari diçka që e urreni, urreni veprën e tij dhe asesi mos dilni prej bindjes ndaj pushtetarit. Shkaku pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar ngritjen kundër pushtetarit është se të këqijat edhe prisja që vinë pas rebelimit edhe ngritjes kundër pushtetarit janë shumë më të mëdha se sa ato të këqija që shihen, që i mendojnë njerëzit, dhe më thënë kur mbetet ai pushtetar. Pushtetari i keqë që është, i padrejt, edhe që bën gjunahe, pa tjetër se sjellë të këqija, nuk është mirësi ekzistimi i ti, edhe udhëheqësia e tij është e keqe, por e keqja që vjen pas rebelimit kundër tij, që është derdhja e gjakut, shkatrimi i pasurive, humbja e sigurisë edhe humbja e fesë, gjithashtu nuk zbatohet as feja, as falet xhumaja, as xhamati, as thirrët e zonit, edhe gjithashtu prishet edhe dunjaja. Ata janë shumë më të mëdha se sa nëse nuk ishin ngrit kundër atij pushtetari. Prandaj e ka ndalu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në këtë mënyrë të rrept ngritjen kundër pushtetarit, përderisa ai është musliman. Por madje edhe nëse nuk është musliman, gjithashtu, nëse muslimanët nuk janë të sigurt se e largojnë atë pushtetar me dëm shumë të vogël, atëherë nuk lejohet ngritja sepse pra kundër atij pushtetari, sepse pastaj sillen dëme shumë të mëdha që muslimanët pendohen edhe dëshirojnë sikur të kthehet koha përpara ngritjes së tyre. Prandaj ka thënë Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kur janë anku për një prej udhëheqësve, El-Walid ibn Uqba, ka thënë Abdullah ibn Mas'ud, isbiru, pra bëni durim, fa inna jawra imamin 50 aman khairun min harj shahrin. Do të thonë padrejtësia e prisit 50 vjet është më e mirë se sa, më thonë, anarkia një muaj. Thotë më mirë 50 vjet një pushtetar të padrejt se sa më mbet pa pushtetar një muaj. Gjithashtu e kanë pyet Anas ibn Malikun radhiyallahu anhu në lidhje me padrejtësinë e Haxhaxhit. Ka thënë, isbiru, duroni. Këto janë këshillat e selefit. Dëmë thënë, këto janë fjalët e sahabeve. Nuk janë fjalë që i kanë shpik rëbjovcat. Dëmë thënë, janë fjalë që i kanë thënë sahabet. Edhe të cilët e kanë marë këtë prej të dërguarit Allahut, sallallahu aleyhi wasallem.
edhe i kanë pasu këtë menhegjë, kanë ndjek këtë akide të drejt, djetartë e sakt edhe djetartë e mdhenjë gjenerat pas gjenerate. Ka thonë pra Anas ibn Malik në lidhe me padrejtësit e Haxhaxhit, që janë të njohura në histori, edhe nuk ka mundësi të krahasohet ndonjë prej pushtetarëve të sotëm të muslimanëve me padrejtësit edhe krimet që i ka bërë Haxhaxh ibn Yusuf al-Thaqafi. Ju ka thonë Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, isbiru, fa innahu la ya'ti alaykum zamanun illa alladhi ba'dahu sharrun minhu. Do të thonë keni durim, sepse do t'ju vi ko që, do më thënë, më vonë që është më e keqe se ajo e më parëshmja. Hatta telqau rabbakum, do më thënë, deri sa takoni zotin tuaj. Do thotë kështu do të vazhdoj. Edhe ka thënë, semi'tuhu min nebijikum, sallallahu aleyhi wasallam. Këtë kam dëgju prej profetit tuaj, sallallahu aleyhi wasallam. Por si është rrugdalja, kur ka një pushtetar të keqë, thot pra këtu Imam Muzeni, rahimehullah, wa taubatu ila Allahi. Pra prej bazave të ehlisunetit është pendimi tek Allahu, kur ka pushtetar të keq, kejma ja'tif bihim ala ra'ijetihim. Pra që me shpres se aj do të bëhet i but dhe do të përmirsohet në krasim me popullin e vetë. Dhe më thënë, shpëtimi edhe rrugdalja prej padrejtësisë pushtetarit është përshkruar në këtë fjali, sepse pushtetari i keq vjen vetëm për shkak se populli është i keq. Do të thonë vetëm për shkak të gjunaheve të popullit, Allahu i çon mbi kokë pushtetar që është i keq, edhe që u bën padrejtësi edhe që i ndëshkon për shkak se ata kanë qenë të pabindur ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ka thënë Allahu i lartësuar, wa këdhalike në velli ba'da dhalimin e ba'dan bima kanu i eksibun. Dhe më thonë, ne i bajmë pushtetar të padrejtët mbi të padrejtët për shkak të mëkateve që ata i kanë bërë. Prandaj, kur njeriu e sheh pushtetarin e ti devijum që ka dalë prej rrugës drejtësisë dhe mëshirës ndaj popullit, atëherë duhet t'i pendohet Allahut edhe të kthehet tek Allahu me kërkim të faljes, se ajo është rruga e vetme e shpëtimit, si kanë thënë disa prej selefit, se pushtetari i keq është dënimi i Allahut ndaj jush. Atëherë si ka mundësi që ta largoni dënimin e Allahut me shpata? Do të thonë, nuk mund të luftohet ndëshkimi që e ka dërguar Allahu me shpata, por largohet me nënshtrim, me përulje, me modesti, me madhrim të Allahut, më thënë që janë pjesë përbërse të teubes. Dhe Allahu ka thonë në Kur'an, kul, pra thuaj, thëtë Allahu, kul illahumme, malik el mulki, tu til mulke men të shau, wa tenziu il mulke men të shau. Dhe më thënë thuaj, o Allah, o poseduesi gjithë pushtetit, ti aje pushtetin kujt do, dhe ja largon kujt do. Wa tu izzu men të sha, wa tu dhillu men të sha. Dhe më thënë ti e ngre këdo dhe e ul këdo. Wa e bjedik el khajr, inne ke ala kulli shej në kadir. Dhe më thënë, ndorën të ndë ashtë gjithë e mira dhe ti e gjithë fuqishëm për gjithë gjë. Pra besimtari që i beson Allahut dhe e ndjek Kuranin dhe Sunetin, këto fjalë ja drejton vetëm Allahut subhanahu wa taala. Jo si kanë bë ata të devijuarit prej Ikhwanul Muslimin. Edhe një prej tyre është edhe ai që kishin kryetar deri para një kohe, Muhammed al-Mursi. Ai drejtohet masave në fushat zgjedhore, në meeting, edhe i thot: "Pushteti është në dorën tuaj. Ju ja jepni kujdoni, ja merrni kujdoni." Edhe nuk e di, po këto fjalë është që i kam dëgju prej ti. Dhe më thanë, pi Kristi ka urdhru Allahu thuaj, o Allah, ti e posedues i pushtetit, dhe ti a je pushtetin kujdo, dhe ja merë kujdo. Edhe historia është mësuesja me mirë, si që thuhet, mësuesja jetës, edhe ato që i shojnë, që kanë kalun historia dhe ato që i shojnë edhe në kohën tonë, janë argumenti mëj madhë, se largimi prej këtimin hegjit pejgamberit sallallahu aleyhi dhe sellem,
sjell vetëm dëm, edhe asnjëherë nuk ka sjell dobi dhe nuk ka sjell mirçënie. Asnjëherë nuk ka sjell rebelimi diçka më të mirë, por vetëm ka sjell prishje dhe sidomos në fe. Do të thënë prishja më e madhe edhe dhimbja më e madhe për besimtarin është dobësimi i fesë. Me rebelim nuk është sjell përmirësimi i fesë asnjëherë. Mirpo, gjithashtu as përmirësimi i dunjas. Më thënë ata që janë rebelu, janë që kundër pushtetarve, nuk e kanë përmirësu as fen, as dunjan. Ka thonë Shekhul Islam Ibn Temi, rahimehullah, وَلَعَلَّهُ لَا يَكَادُ يُعْرَفُ طَائِفَةٌ خَرَجَتْ عَلَى ذِي سُلْطَان. Të më thënë, nuk dihet ndë një grup, ose pëthuaj se nuk dihet, nuk mund të njihet ndë një grup që është ngrit kundër ndë një pushtetari, illa wa kane fi khurujiha min el fesad ma hua a'zamu min el fesad illadhi ezalethu. Të më thënë, ngritja e tyre ka sjell prishje dhe shkatrim që është shumë më i madh se prishja të cilën ata e kanë largu. Të më thënë, çdo grup që është ngrit kundër pushtetarve, këtu hinë edhe ata për njerëzve më të mirë. Të më thënë, në fillim ka disa që kanë bërë gabime prej djetarve, si që është Muslimi ibn Yasar, ose Sejdi ibn Zubejr, e kështu me radhë, janë ngritur, që ndoshta ata që janë ngrit kanë qenë më të mirë se ata kundër të cilve janë ngrit, mirë po, rezultati ka qenë që kanë pru të keqe më të madhe se sa ajo që kanë dashtë ata ta heqin. Prandaj ka thonë ibn Temija, walihadha istekarra amru ahlis sunna ala tërki kitali fil fitne. Prandaj të ehlisuneti, du më thonë, është bar bindje e plot, se nuk lejohet lufta në gjendje të fitness. Kur luftojnë, du më thonë, kur ka kështu luft mes dy grupeve të muslimanve në lidhje me pushtetin. Edhe kjo bindje të ehlisuneti për çka është? Në bas të çka? Në bas të saj që e kanë pa prej historisë? Jo. Bindja është në bas të haditheve. Thot Ibn Temija, lil e hadithi sahiha, e thabit anin nebi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe më thanë, kjo parim i ehlisonetit se nuk lejot lufta në fitne, nuk lejot ngritja kundër pushtetarve, është në bazë të haditheve sahiha të vërtetuara në transmitim prej pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Edhe thot se ata këtë pikë e kanë përmendur në librat e akides. Djetarë të ehlisonetit, përndaj, këtë qështi e përmendin të librat e akides dhe urdhrojnë për durim ndaj padrejtësisë së pushtetarve dhe largim prej luftës kundër tyre. Pashtu edhe djetarë tjerë që kanë folë për akide, për shembull Ibn Abil Iz El Hanefi, rahimehullah, ka thonë, bindja ndaj pushtetarit edhe mos largimi prej bindjes edhe nëse janë të padrejt është për shkak se dalja kundër pushtetarit ose ngritja kundër pushtetarit edhe dalja prej bindjes ndaj tyre sjell prishje edhe dëme që janë shumë herë ose shumë fishi më i rëndë se sa padrejtësia që ata e bëjnë. Do të thonë kur ata që ngrihen kundër pushtetarit, dëmi që e bëjnë ata është shumë herë më i madh se dëmit cilin e kanë bërë pushtetarët me padrejtësinë e tyre. Kurse durimi në padrejtësinë e pushtetarit është pastrim për gjunahet edhe shumëfishim i shpërblimeve. Sepse, thot Allahu nuk na ka çuar mbi kokë ndë një pushtetar të keq përveç se për shkak të prishjes së punëve tona. Edhe dihet është prej rregullave themelore në bazë të hadithit el jaza u min jinsil amal, do të thonë vepra, falni, shpërblimi është prej llojit veprës. Do të thonë ashtu si bën njeriu, ashtu do t'i vi shpërblimi. Prandaj ne kemi obligim, thotë pranë vështim, e kemi obligim që të kërkojmë falje, bëjmë istighfar, teube, edhe t'i përmirësojmë veprat tona. Dhe kur populli do që të shpëtoj prej një pushtetari të keq, atëherë, do të thonë kur populli do që të shpëtoj prej padrejtësisë së pushtetarit, do të thonë duhet të largohet prej padrejtësisë. Do të mos bëj padrejtësi.
e kështu me radhë. Pra, edhe si që është në kohën tonë, ajo që përmendet, korupcion e kështu me radhë, nëse populli do që pushtetartë mos jenë të korruptum, duhet ata vetë mos jenë të korruptum. Edhe nëse duhen që pushtetartë mos e hajnë hakun e njerëzve, atëherë njerëzit gjithashtu nuk duhet të hanë hakun e njeri tjetrit. Dhe nuk ka tjetër rrugë për shpëtim, përveç kësaj. Pastaj në çështjen tjetër ka thonë wal imsaku an takfiri ahli al-qibla. Pra prej parimeve të ehlisonetit është largimi edhe do të thonë menjanimi i tekfirit që të shpallen qafira njerëz të kibles wal bara'ati minhum fima ahdathuhu ma lam yabtadi'u dalala ose dalalan. Do thotë largimi prej tekfirit, shpalljes kafir të njerëzve të kibles dhe largimi prej distancimit prej muslimanëve. Nëse ata bëjnë ndonjë vepër të keqe, përveç nëse shpikin një devijim. Femen ibtada minhum dalalan kana ala ahli al-qibla kharijan wa min ad-din mariqan. Edhe ai njeri i cili shpik devijim, do të thon fut devijim në fe, ai është njeri që ka dalë kundër njerëzve të kibles, edhe që është i do të thotë larg prej fes. Wa yataqarrabu ila Allahi azza wa jalla bil bara'ati minhu. Edhe në këtë rast, atëherë besimtari i afrohet Allahut duke u distancu prej këti njeriu, wa yuhjaru wa yuhtaqar. Edhe ky njeri bojkotohet dhe postrohet, nënçmohet. Wa tujtanabu ghuddatuhu fa hiya a'da min ghuddati al-jarab. Edhe duhet të largohen prej shoqërimit me ta, prej smundjes së ti, sepse ajo është smundje më ngjitse se zgjebja. Ka thonë në këtë ko, në këtë paragraf, pra thot autori rahimahullah, se tekfiri është diçka prej cilës muslimani duhet këtë kujdes. Edhe tekfiri është regull i shëriatit. Në se cilin regull të shëriatit, muslimani është i obligum tjetë mesatar, mes teprimit edhe mangësimit. Do thotë që mesatarja edhe drejta është vetëm kur ecë si pas regullave të Kuranit dhe Sunetit. Nëse njeriu i tejkalon regullat e Kuranit dhe Sunetit, dëmë thonë se është teprues. Në qofë se i la mangët, dëmë thonë se është prej atyre që e lanë mangët fejnë e Allahut. Dëmë thonë, tekfir i bahet ati për cilin ka argument prej Allahut se ka dalë prej feje. Edhe nëse bahet tekfir një musliman për shkak të ndonjë vepre ose ndonjë fjale që nuk ka argument se ka dalë prej islamit, nuk ka argument prej Kuranit dhe Sunetit sa i ka dalë prej islamit, kjo është teprim. Por në qofë se dikush thot ndonjë fjale ose bëndë një vepër që argumenti prej Allahut është se ai njeri është kafir edhe nuk bahet kafir, të më thonë gjithashtu, këtu është neglizhimi edhe bje në grupin e murgjeve. Do thot, për gjithë gjë duhet drejtësia dhe mesatarja, edhe për çështjen e tekfirit. Ka thonë, el imsaku an tekfiri ahli l-kible, do më thonë njerëzit e kibles që falen, nuk i bëjmë qafira. Do më thonë ata të cilët kthehen ka qabja, e falin namazin, drejtohen, do më thonë, drejtim të kibles, edhe në qofë se kanë gabime, mëkate, devijime, bidate, nuk i bëjmë qafira, më thonë përderi sa nuk ka argument të prerë se ajo është kafir. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men salla salatana, wa staqbala qiblatana, wa akala dhabihatana, fa dhalika al-muslim. Do thotë, ai që falet, si që falemi ne, dhe kthehet në kiblen tonë, dhe i ha, dhe më thënë mishin e kafshës që e therin muslimant, aja është musliman, alladhi lahu dhimmetullahi wa dhimmetu rasulihi, të cilit i takon siguria
besës Allahut dhe të dërguarit të tij, fela takhfiru Allaha fi dhimmatihi. Pra mos ja shkelni besën Allahut subhanahu wa taala. Do thon ai njeriu që e thot shahadetin, e fal namazin, do thon drejtimin e kiblës, edhe për ushqim, pra kujdeset që t'i haj ushqimet e muslimanve, e është musliman. Nuk ka, përveç nëse sjell një çështje që është mukeffir, do thon që e nxjerr prej islamit, edhe aty vlen rregullat që janë sqaruara në librat e akides, rregulla për cilat ka argumente të fuqishme prej Kuranit dhe Sunetit. Do më thënë, si duhet t'i largohen dyshimet, t'i silen argumentet, t'i largohen pengesat e tekfirit, atëherë këtë gjykim e japin njerëzit e dituris, theluar në dituri. Për ndryshe, një njeri që e shfaq islamin nuk shpallet kafir vetëm në bazë të dyshimeve ose në bazë të disa gabimeve që shihen tek ai. Edhe nuk lejohet distancimi prej muslimanit. Do të thonë, thuash se nuk kam të bëj unë me ta ose nuk më lidh asgjë me ta, e kështu me radhë, ajo është e ndaluar, bera'e. Do të thonë, prej muslimanit nuk ka ajo që jemi të urdhëruar është që ti miqësojmë muslimant dhe ti armiqësojmë jo muslimant, ose ti duam muslimant dhe ti urrejmë jo muslimant. Se, si që ka thonë Imam Dhehebiu, rahimehullah, thot në qofë se ne ishim distancu prej se cilit njeri që bën gabim, atëherë, më thënë, nuk do të kishtë mbetur as kush as prej djetarve. Më thënë, edhe djetarët bëjnë gabime dhe bëjnë lëshime, mirë po nuk lejohet distancimi edhe shpallja e tyre si devijuar ose dal prej rrugës islamit. Përveç, këtu autori rahimahullah ka bërë përjashtim, ka thënë malem jebtedi'u dalalen, përveç nëse shpikin një bidat ose përcjellin bidat që është devijim. Thëtë femen i btede amin hum dalalen kane ala ehli l'kiblet i kharijgjen. Në më thënë, kush ban bidat, kush shpik devijim, a i ka dal kunder njerëzve të kiblës, u amin e dini marikan, edhe është që del prej kornizave të fes. Edhe thot atë njeri, ju të karrabu i lëllahi bilbera e ti minhu, vë ju hëgjaru, vë ju hëtëkar. Në thënë, a njeri duhet të distancohet, edhe një besimtari afrohet Allahut duke u distancu prej ti, dhe ai njeri bojkotohet dhe poshtrohet, më thënë nuk respektohet nëse bën bidat edhe fut në fejnë Allahut shtrembrime dhe devijime. Pasi rreziku i bidatxive është rreziku më i madh kundër fes dhe dunjas së muslimanve. Më thënë bidatxit janë që ja kanë shkatru muslimanve edhe fejnë, edhe ja kanë shkatru gjithashtu edhe çështjet e dunjas dhe të ahiretit. Prandaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka paralajmëruar kundër bidatxive përpara se ata të paraqiten. Edhe paralajmërimi kundër tyre ka qenë paralajmërim i ashpër. Edhe mjafton vetëm ky krahasimi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ata që bëjnë bidat ka thënë fahdharuhum. Do thënë, ka thënë kur ti shohësh ata të cilët, kur t'i shihni ata të cilët meren me argument, me ajete jo krejtësisht qarta, atëherë dijeni se këta janë ata që i ka përmend Allahu, që do më thënë që janë devijum, fahë dhe ruhum, ruhun i prej tyre. Kurse, për ata që bëjnë mëkate, për pushtetar që bëjnë mëkate, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do më thënë duroni ndaj tyre, bindjuni atyre, do më thënë nuk ka urdhru për distancim edhe paralajmërim kundër tyre. Edhe këtë duhet ta kuptoj pasuesi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se rreziku i bidatit është më i madh se rreziku i secilit njeriu tjetër që bën mëkate, që ka pushtet. Do të thënë rreziku prej dietarëve devijum është më i madh se sa prej pushtetarëve të padrejt ose prej mëkatarëve prej muslimanëve.
Prandaj ka thonë, prej ti duhet të largohet, dhe prej smundjes ti duhet njeriu të largohet, sepse smundja ti është më ngjitse se zgjebja. Zgjebja që është smundje në likur të kafshët, afrimi i asaj kafshe, dhe më thonë, banë që njeriu shkakton të njeriu smundje, dhe smundja e bidaxhiut është edhe më ngjitse, edhe më e dëmshme gjithashtu, edhe më shkatruese. Pastaj në vazhdim ka përmendur çështjen tjetër. Thot wa yuqalu bi fadli khalifati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Pra prej bazave të ehlesunetit është se më i vlefshmi në këtë umet është zëvendësi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra më i vlefshmi i këtij umeti është pejgamberi i këtij umeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj vjen Abu Bakr as-Siddiq, që ka qenë zëvendësi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot fa huwa afdalul khalqi wa akhyaruhum ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ai është krijesa më e vlefshme, edhe më i miri pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot wa nuthanni ba'dahu bil Faruq wa huwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Pastaj dyti në këtë renditje është Faruku, do të thon Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Fahuma wazira Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa dhaji'ahu fi qabrihi. Do thon këta dy janë për krasit ose ministrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, zëvendësit e tij që kanë ardhur, domethënë kanë vazhduar umetin, udhëheqësinë e umetit pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata, këta dy janë që e shoqërojnë, janë shtrirë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në varr. Domethënë që prej dhuntive të Allahut është që ata janë varrosur pranë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thot wa nuthallithu bidhin nurain Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Pastaj të tretin e llogarisim dhun nurainin Uthman ibn Affanin radiyallahu anhu, thumma bidhil fadli wa tuqa. Pastaj posëduesin e vlerës dhe devotshmërisë Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhum ajma'in. Allahu qoftë i kënaqur me të gjithë ata. Thot pastaj thumma al-baqina min al-ashara alladhina awjaba lahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-janna. Pastaj vin të tjerët prej 10-ve, për të cilët ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se janë prej banorëve të xhennetit. Wa nukhlisu li kulli rajulin minhum min al-mahabbati biqadri alladhi awjaba lahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam min at-tafdhil. Edhe për gjithë këta kemi dashuri të sinqert aq sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka ndar prej vlerës. Do të thonë, siç i ka radhit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vlerë, aq ne kemi dashurinë ndaj tyre. Thumma lisairi ashabihi min ba'dihim. Pastaj vin në vlerë sahabët e tjerë pas këtyra 10-ve radiyallahu anhum ajma'in. Thot wa yuqalu bi fadlihim wa yudhkaruna bi mahasini af'alihim. Pra flitet, pra besimtar prej rregullave të prej parimeve të Ahlesunetit është që flitet për vlerën e sahabeve dhe përmenden veprat e tyre të mira. Wa numsiku 'anil khawdi fima shajara bainahum, dhe largohemi prej zhytjes në temën për mos marveshjet që ka ndodh mes sahabëve. Fa hum khiyaru ahli al-ardi ba'da nabiyhim. Ata janë banorët më të mirë të tokës pas profetit sallallahu alaihi wasallam. Irtadahum Allahu 'azza wa jalla li nabiyhi. Pra Allahu ka qenë i kënaqur që ata të jenë shoqërues të pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'alahum ansaran li dinihi, dhe Allahu i ka zgjedhur që ata të jenë përkrasit e fesë së tij. Fahum a'immatud din wa a'lamul muslimin, ata janë prisit e fesë dhe janë dietarët më të mëdhenj të muslimanëve.
رضي الله عنهم أجمعين. الله تشوفتك ناشر من جيثة تا برانكت بيس أطوري رحمه الله سيارون بسي من أهل سنتي në lidhje me sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum. Kuptohet se sahabët kanë vlerë të veçantë në këtë umet. Edhe kjo është prej ligjeve të Allahut që nuk i ka bërë gjithë krijesat në një nivel. Disave ju ka dhënë vlerë më shumë se disa të tjerëve. Siç ka thënë edhe pejgamberët, gjithashtu disa pejgamber Allahu i ka mbivlerësuar mbi disa të tjerë, siç ka thënë Allahu wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyin 'ala ba'd. Do të thonë kemi bërë mbivlerësim të disa pejgamberëve ndaj disa të tjerëve. Edhe në këtë umet, gjithashtu nuk është gjithë umeti në një shkallë, patjetër se ka dallim mes individëve të këtij umeti dhe më i vlefshmi, më i miri i këti umeti është pas për nga merit sallallahu alaihi wasallam është Ebu Bekër as-Siddiq radhiallahu anhu. Pas ti vjen Omeri radhiallahu anhu dhe pas ti Othmani. Si që ka thonë Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu na, ka thonë kunna ne kulu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam e haj. Më thonë kur ishte gjallë për nga merit sallallahu alaihi wasallam, ne thoshim afdalu ummetin nëbiji sallallahu aleyhi ve sellem ba'dahu Ebu Bekrin thumme Umar, thumme Uthman. Dhe më thënë, kur ishte gjallë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, thoshim mëj miri i umetit për nga merit sallallahu aleyhi ve sellem, pas ti është Ebu Bekri, pas taj Umeri, pas taj Uthmani. Gjithashtu ka thënë Aliu radhiallahu anhu kur e ka pyet djali ti Muhammed ibn Hanefije, ka thënë, eju nasi khajrun ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë, kush është njeriu më i vlefshëm pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë Aliu radhiyallahu anhu, Abu Bakr. Pastaj ka thënë, kush pas ti, ka thënë Omeri. Edhe thot Muhammed ibn Hanafiya, wa khashitu an yaqula Uthman. Pastaj u friksova se nëse pyes prap do të thotë Uthmani, edhe i thash thumma anta, pastaj ti, ka thënë Aliu ma ana illa rajulun min al-muslimin, ka thonë jam vetëm një njeri prej muslimanëve. Gjithashtu është transmetuar se Aliu radhiyallahu anhu ka thonë, më ka arritur se disa njerëz më mbivlerësojnë ndaj Ebu Bekrit dhe Omerit, ka thonë askush të mos më mbivlerësoj ndaj Ebu Bekrit dhe Omerit, sepse secili që dëgjoj se e bën këta, do të thonë do ta ndëshkoj me kamzik edhe do t'ja jap dënimin e shpifësit, më thënë sigur ata që shpifin ndaj besimtarve. Gjithashtu është shpifje që mbivlerësohet dikush ndaj Ebu Bekrit dhe Omerit. Por Ebu Bekrit dhe Omeri radhiallahu anhuma nuk janë vetëm më të mirët e këti umeti, po janë më të mirët e gjithë njerëzimit. Thotë, mes gjitha umeteve, dy personat më të vlefshëm prej umeteve, pas pejgamberëve, do të thonë janë Ebu Bekri dhe Omeri radhiyallahu anhuma. Është ka transmetuar Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Ebu Bekri wa Umar sayyida kuhuli ahli al-janna min al-awwalin wal-akhirin. Ma khalen nëbijina wal mursalin, ka than pra i ka than për nga meri sallallahu alaihi wasallam Aliut, Ebu Bekri dhe Omeri janë zotrit e burrave të xhenetit, të më thonë më të mirët të banorve të xhenetit prej të parve dhe të fundit, të më thonë prej gjithë njerëzimit, prej generatave të para dhe deri të fundit para ditës kiametit, më të mirët janë Ebu Bekri dhe Omeri, ka thonë ma khalen nëbijina wal mursalin, përveç pejgamberëve dhe të dërguarve, dhe më thonë ata janë më të vlefshmit. Edhe këta i ka përshkrujt autori rahimahullah me fjalë, dhe më thonë që e tregojnë vlerën e tyre, se ata kanë qenë shëqruesit e përhershëm të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe përkrasit e përhershëm, edhe arabisht i thuhet emri wazir, që do të thotë minister,
që dhe më thonë shëqirues i përhershëm që i ndihmon për punët e ti. Pra kështu ka qenë, kanë qenë Ebu Bekri dhe Omeri, radhiallahu anhuma. Prandaj, në shumë hadithe, përmendet ku ka thonë për nga Meri sallallahu anhu sallem, dekhaltu, ana wa Ebu Bekri wa Umar, dhe më thonë, hyra në filan venin unë me Ebu Bekrin dhe Omerin, skuam me Ebu Bekrin dhe Omerin, erdhëm me Ebu Bekrin dhe Omerin, më thënë hadithet shumëta që të regonë se Ebu Bekri dhe Omeri radhiallahu anhuma kanë qenë ministrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të pandashëm edhe që janë kujdes për çështjet e tij dhe e kanë ndihmuar në punët e tij. Edhe pashtu edhe sahabët kur i kanë drejtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur i kanë përmend këta dy, kanë thënë dy shokët e tu, do të thonë ti dhe dy shokët e tu, do thotë vazhdimisht që tregon se ky është përshkrim i saktë se ata kanë qenë, do të thonë ministrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe prej vlerës së tyre është gjithashtu se Allahu i ka dalluar prej gjithë umetit që ata e shoqërojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe në varr. Do të thonë siç e kanë shoqëruar gjatë jetës, po ashtu edhe janë shtrir pranë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në varr. I treti në vlerë është Uthman ibn Affan. Edhe për vlerën e tij ka argumente të shumta, prej vlerave me të cilat veçohet Uthmani radhiyallahu anhu është se është martuar me dy prej vajzave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thotë e ka martuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me njërin, pastaj ajo ka vdekur dhe atëherë ja ka dhënë vajzën tjetër. Kështu që ai aty është dhënë llagapi Dhun-Nurayn, do të thonë poseduesi i dy dritave, se i ka pas për gratë dy dritat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj në rangun e tretë vjen Aliu radhiyallahu anhu, i cili ka qenë kushriri pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, djali miqës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe prej të parëve që kanë hyrë në islam, po ashtu prej përkrasve të dalluar të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe si që është rënditja ti në vler, pashtu ka ardhe dhe rënditja në khilafet, se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që 40 vjet do të vazhdoj khilafeti si pas menhegjit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe më thënë si pas menhegjit pejgamberve. Pastaj Allahu do t'ja jap pushtetin ose mbretrin kujdo ai. Edhe pa tjetër se fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është nga shpallja prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo ka ndodhur se 40 vjet ka përfunduar, domethënë 10 vjet pushtet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe 30 vjet i katër halifëve, Ebu Bekrit, Omerit, Uthmanit dhe Aliut radhiyallahu anhum, që do thotë se është plotësu kjo që e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ky ka qenë pushteti islam edhe lulzimi i islamit, koha e katër halifëve të drejtë. Edhe menhegji pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është zbatuar edhe në gjykim, po edhe në renditjen e halifëve. Do të thonë siç e kanë vlerën, gjithashtu kanë ardhur më i vlefshmi, pastaj kur ka vdekur ai ka ardhur prapë më i vlefshmi që ka qenë gjallë, kur ka vdekur ai prapë ka ardhur më i vlefshmi që ka qenë gjallë, kështu është sfaq gjithashtu edhe vlera e tyre, renditja, do të thonë, e katër halifëve. Edhe kjo e tregon poshtërsinë dhe devijimin, errësirën e njerëzve që flasin kundër Uthmanit radhiyallahu anhu, siç është Sejt Kutubi, i cili ka thënë koha e Uthmanit radhiyallahu anhu, ai nuk ka thënë radhiyallahu anhu, ka thënë koha e Uthmanit ka qenë vakum në pushtetin islam mes pushtetit Omerit dhe pushtetit të Aliut, që do thot që nënkupton se nuk ka pas Uthmani radhiyallahu anhu pushtet islam, sikur ai ka gjiku me ndonjë ligj tjetër të shpikur e kështu me radhë, kurse koha e Uthmanit radhiyallahu anhu gjithashtu ka qenë lulzim i islamit, edhe në kohën e tij është bërë vepra më madhështore që është shtu
është kopju Kurani dhe është shpërndarë në përgjitha vendet. Por kjo njeri nuk është turpru prej Othmanit radhiallahu anhu, për cilin ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se unë turprohem prej ti, sepse prej ti turprohen edhe me lajket. Edhe këto fjalë e tregojnë devimin e qartë të këtyre njerëzve. Ka thënë gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mjafton, domethënë, vlerë për Othmanin që ja ka dhënë të dy vajzat e tij, që do të thotë se është për njerëzve më të mirë. Pastaj në vlerë vinë tjertë prej 10 përgëzuarve me xhennet, do të thotë ata të cilët i ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një rast. 10 veta i ka renditur me emra që ta tregoj vlerën e tyre. Përndryshe, siç pajtohen dietarët e tefsirit, do thënë gjithë sahabët janë të premtuar se do të hynë në xhenet. Do thënë nuk janë vetë 10 që janë direkt kështu me emër, ka edhe sahabët tjerë në hadithe tjera ku ka treguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se ata do të hynë direkt në xhenet. Mirë po, edhe në përgjithësi argumentet e Kuranit dhe Sunetit tregojnë se të gjithë sahabët janë në xhenet. Atëherë, këta 10, çka është dallimi te këta? Se këta i ka përmendur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i ka radhitur me renditje, dhe më thonë, si që kanë vlerën. Ka thonë në hadith sahi, ka thonë për nga meri sallallahu alesem, Ebu Bekri në fil gjenne. Dhe më thonë, Ebu Bekri është në gjennet. Wa Amaru fil gjenne. Wa Uthman fil gjenne. Wa Ali fil gjenne. Wa Talha fil gjenne. Dhe më thonë, Talha i ben Ubejdillah. Wa Zubair fil gjenne. Zubair i ben Awam. Wa Abdurrahman i ben Auf fil gjenne. وسعد في الجنة دمثان سعد ابن معاذ وسعيد بن زيد في الجنة وأبو عبيدة ابن الجراح عامر بن الجراح في الجنة دمثان كتا يان ذيت صحابة مدفلافشم كي إكا ترقو بنغميري صلى الله عليه وسلم فليرنا تورا باس تورا فين فلير تتيرت prej pjesëmarrësve të luftës së Bedrit. Do të thonë, ata janë sahabët më të vlefshëm prej të tjerëve që kanë mbetur. Pastaj ata që kanë marrë pjesë në marrëveshjen e Hudejbijes, pastaj gjithë sahabët e tjerë, thotë, janë më të vlefshmit të këtij umeti. Në përgjithësi si gjenerat, sepse ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, "Khairul quruni ose khairu ummati qarni." Të më thënë umeti më i mirë, apo më të mirë të umetit janë generata ime, pastaj ata që vinë pas tyre, pastaj ata që vinë pas tyre. Dhe për gjithë këta, Ehlusunna wal Jamaa kanë dashurit sinqert edhe respekt të madhë si pas pozitës edhe vlerës. Kuptohet se i duam më shumë ata që janë më të vlefshëm, por në përgjithësi sahabet janë më të vlefshmit e këti umeti, edhe në mestyra si pas këti kësaj rënditje që u përmend këtu. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdul ansar, do thot shenjë e imanit të pastër është dashuria ndaj ansarve, edhe shenjë e munafiklëkut është urrejtja e ansarve. Gjithashtu ka thonë la ju hibbuhum illa mu'min, dhe më thënë ensart i do vetëm një besimtar, i pastër, wa la ju bëgjiduhum illa munafik, edhe i urejnë vetëm një munafik, men e habbehum e habbehu Allah, aj që i do ensart Allahu e do ata, wa men e bëgjadahum e bëgjadahu Allah, edhe kush i urejnë ensart Allahu e urejnë ata. Dhe më thënë ensart janë një pjesë e sahabeve, edhe kurse muhaxhir gjithashtu edhe në vlerë janë më të lartë se ensart. Të dy grupet i ka përmend Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, ka thonë lil fukara al muhaxhirin alladhina ukhriju min diyarihim, do të thonë fukarenjve prej muhaxhirve, të cilët janë nxjerr prej shtëpive të tyre, min diyarihim wa amwalihim,
që janë nxjerr prej shtëpive dhe pasurive të tyre, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, të cilët, do më thonë, e kanë lënë shtëpinë dhe pasurinë, duke e kërku dhuntin, duke i kërkuar dhuntit e Allahut dhe knatësinë e Allahut, wa yansuruna Allaha wa rasulahu, edhe për ta përkrahur dhe ta për ta ndihmuar fenë e Allahut dhe pejgamberin e Allahut, ulaika humus sadikun, ata janë të sinqertët. والذين تبوؤوا الدار والايمان من قبلهم, edhe ata të cilët e hapën derën dhe e hapën shtëpinë, do thot për muhaxhirët që janë ansarët, edhe besuan me iman më herët, yuhibbuna man hajara ilayhim, do të thon të cilët i duan muhaxhirët, i duan këta që janë shpërngulur tek ata, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, edhe nuk ndjen nevoj për pasurit që u jepe në kështu më radh, u thirune ala enfusihim, u ala u kane bihim khasasa, edhe u japin për parësit tjerve, para vetës vetë, edhe në qëfë se ata kanë nevoj të madhe. U emen ju ka shuh hanefsihi, fa ulaike humul muflihun, edhe ajë cili mbrohet prej kopracis vetës vetë, ata janë të shpëtuarit. Në më thënë këtu, Allahu i ka lëvdu muhaxhirët dhe ensart me cilësit e imanit dhe sinceritetit dhe bëmirësis e kështu me radhë. Po ashtu ka thënë Allahu i lartësuar, Muhammedun Rasulullah, pra Muhammedi është i dërguari Allahut. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, do thënë ata që janë me të, sahabët, janë të ashpër kundër mosbesimtarve, janë të mëshirshëm mes veti, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, i shë ata në ruku dhe sejde, duke i kërkuar dhuntit e Allahut edhe knatësinë e Allahut, sima hum fi wujuhihim min atharis sujud, shenjat e tyre u duken në fytyrë prej sejdës, do të thonë shenjat e bukurisë të sejdës, dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injili ka zar'in akhraja shat'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi, ky është shembulli i tyre në Teurat dhe shembulli i tyre në Injil është si një bim që mbin, del, e nxjerr trupin edhe fillon të forcohet dhe drejtohet në trupin e vet, yu'jibu az-zurra'a, edhe që ju pëlqen bujqve, li e ghidha bihimul kuffar, dhe më thënë kjo shembulli i tyre për në Teurat dhe në Injil që të kenë urrejtje për ta mos besimtart. Dhe më thënë kjo është argument se ai që ju urrejnë sahabët muhaxhirët ose ansart është prej mos besimtarve. Thot wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu s-salihati minhum maghfiratan wa ajran adhima, edhe Allahu u ka premtuar atyre, dhe më thëmë prej sahabëve, atyre që besojnë dhe bëjnë veprat mira, u ka premtu falje dhe shpërblimet të mëdha. Këto janë disa prej argumenteve për vlerën e sahabëve në përgjithsi, dhe dashuria e sahabëve është shenja imanit, kurse urrejtja e sahabëve ose sharja dikujt prej sahabëve është shenje kufrit dhe nifakut. Prandaj, prej parimeve të ehlisunetit është që i lëvdojnë sahabët, i përmendin të mirat e tyre, edhe nuk hynë në temat ku sahabët kanë pas mos marveshje edhe grindje, sepse në ato tema, dhe më thënë të gjithë sahabët e kanë kërku knatësinë e Allahut dhe kanë bëjë gjtihad për të arritur të përfundimi më i mirë edhe më i sakt. E kanë bërë atë me sinceritet edhe me rrugën e duhur. Edhe dikush për tyre e ka qëllu dhe ka dy shpërblime, dhe dikush për tyre ka gabu dhe ka një shpërblim. Mirë pa ata që vinë pas tyre, nuk kanë drejt të flasin për të këqijat e tyre, ose ti ofendojnë sahabët me ndonjë çështje që në realitet ata nuk e kuptojnë. Mjafton vlerë për sahabët, edhe që të kuptohet se ata janë njerëzit më të mirë të tokës. Gjithashtu thamë në për Ebu Bekrin dhe Omerin se ata janë dy më të mirit të gjithë njerëzimit pas pejgamberëve. Mirë po edhe sahabët si gjenerat, më thënë ajo është gjenerata më e mirë që ka jetu në tokë, si gjenerat, populli më i mirë që ka jetu në tokë, se në hadith ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, khairun nasi qarni, do të thonë njerëzit më të mirë janë gjenerata ime, ata sahabët. Mjafton do të thonë kjo vlerë për sahabët
që Allahu i ka zgjedhur që ata të jenë shoqëruesit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të jenë përkrahësit e fesë së tij. Edhe ata padyshim janë prisit e fesë, imamët e islamit, edhe janë dietarët e muslimanëve, të cilët muslimanët besimtarë të drejtë i ndjekin. Ka thënë Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inna Allaha nazara fi qulubi al-ibad. Do të thënë Allahu i ka shikuar zemrat e robërve, edhe e ka zgjedhur zemrën më të mirë, zemrën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe atë ka zgjedhur që t'i ja dërgoj Islamin, do të thënë t'i ja dërgoj mesazhin e tij. Pastaj i ka shikuar zemrat e robërve, pas zemrës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe i ka gjetë zemrat më të mira të sahabeve. Dhe ata i ka bërë përkrasit dhe shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët luftojnë për fejnë e tij. Kjo është vlerë e mjaftueshme për sahabët, edhe që tregon vlerën e tyre dhe tregon se prej shenjave të imanit është dashuria ndaj sahabeve, dhe prej shenjave të udhëzimit është ndjekja e udhës së sahabeve. Kam mbetur edhe një pjesë e vogël prej librit, të cilin shpresojmë se do ta përfundojmë në mësimin e radhës me lejen e Allahut. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ta'allam ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.